Më shumë se dy muaj kishte qëndruar në një qelime asrit dëharin. Nasër Makolle kishte vuajtur urdenimin me aktivistin e Levizijës vetvendosje e prapa grillave në qendrën e paraburgimit në Prizren, ku dëhari kishte ndruar jetë. Kjo kishte bërë që nga kjo qelit i largonin për në qendra tjera të paraburgosrit e tjerë. Kështu Nasër Makolle ishte transferuar në qendrën e paraburgimit në Lipjanë por ende pa u bërë pes muaj nga vdekja asret dhe harit brenda qeli së burgut vdekjë dhe makolli. Si pas shërbimit korektuet së vdekja e nasër makollit kishtë ndodhër si pasoj komplikimeve shëndetsore, por me një verzion të tjil nuk po pajtojt Hysen Makolli vëlaj i nasërit. Ky dyshon se vëlaj i ti ishte elmuar gjatë marjes në pytje. Por e kam po transferin e pej burgit prezrenit në Lipjan, ja kam po shelegojnë më mirë se ta bu, kanë më ta ma zi se astriti. Po, lave e mbasho më ka të regu kur i kanë e kanë të irën me një zyre edhe i kanë qitë alkohol kanë pije. Hysen Makolle thotë se vëllaj i ti din shumë gjëra në lidhje me rastin e asrit dhe harit. A i ka thonë, <coughs> sa të lirona, që ka rrëvë pej matë mollit, të i matë vëllit, këtë kam i rëzum të poshtë. Se e ka ditë rastin krejtë që i ka të regu astriti, se ka posë shumë besim të, edhe i ka kalzu shdo sen që ka kongën. Plës aso i ka post një dokument që e ka shkru ato a Makolli thotë se nga ajo që i kishtë të treguar vëllaj i ti gjatë vizitave kanë qenë të friksuar dhe për gjdo natë kanë bërë roje. A i ka flejt ditën, njën e notën, a këtëm që që në sigur të asë me flejtë sa so konë asë të dëori, që ashtu të njëtën e ka vepru vëllove Kur kanë ndohë dhe rosti, apet njëtën e ka lënë një dhëmës që ato. Ndërko e emocionuar ende për vdekje në burit është grua ja në serit Suzana. Si ka posë bërë që kërkojna? Ajo fletë për një blok të shënimeve që e kishtë gjetur në robat e bashkëshortit e në të cilin kishtë një numër dhe adres. E kom po qëta numra. Këto kanë qenë numri shpis të astritit, të avokatit, a qatë letrën kërësore që ato që ajë, Në ka thonë vetë e kam si dëshmi, ato normal në nuk e kemë. Tani avokati i familjes Makollit Tom Gashi ka parashtruar kërkes për njësje e etimeve në prokurorinë speciale për këtë rast. Dheri me tani ata kanë qenë të friksuar për ti treguar detalet që i kanë ditur për rastin e vdekjes së bashortit respektivisht të vlaut të tyre Nasser Makollit. Nasser Makollit kështë vdekur në prell të vitit 2017.